këtë sheshor, votoj për herë të dytë. Herën e parë votova për Zotin Fishëri Ismaili. Dhe fituan. Dhe transformimin e madh që të bëhet ndryshimi i politikave reale për qytetarët, i politikave reale. Unë isha me këshilltarin e kancelares Merkel, me ata njerëz që na mbështeten për atë që është programi jo i Bashës, po juaj. Ai e tha në mënyrë të qartë, Rama duhet të ikë, sepse Shqipëria konsiderohet si vendi kanabisit në mbar Evropën. Ai tha që Rama duhet të ikë sepse Shqipëria konsiderohet si vendi më i korruptuar në Evropë. Ai tha që Rama duhet të ikë sepse qytetarët shqiptar janë më të varfër, pa shpresë dhe 50% e qytetarëve shqiptar duan të largohen nga Shqipëria. Programi ynë nuk është një premtim elektoral, është një provë tashmë e suksesshme, e realizuar si e tillë në Gjermani. Kancelara Merkel na ndihmoi, na mbështeti në këtë program që ne të mos ecim në eksperimente, por në gjëra të faktuara si të suksesshme. Dhe politika jonë e parë është mbështetja e ekonomisë. Taksa t'ulta. Ne do të vendosim taksën minimale 9%. Me ulta në rajonin e Ballkanit dhe ulja e TVSH-s në 15% në mënyrë imediate i jep mundësi shqiptarëve që të kenë 400 milion dollar në xhepat e tyre. Ne kemi vendosur të investojmë bujqësi 150 milion euro. 50 milion euro do të shkojnë për vaditje, për kullim, për drenazhim, do të shkojnë për organizimin e tregjeve, për infrastrukturën e nevojshme. Ne jo vetëm do të heqim taksat që vendosi Rama, por do të vendosim atë kurs që nafta në Shqipëri të jetë më ulta në rajonin e Ballkanit. Ky është një detyrim të cilin e kemi marrë përsipër sepse mendojmë që i shërben zhvillimit të ekonomisë së vendit. Politika është pushtet. Pushteti jeni ju. Prandaj në 25 qershor ju ftoj të votoni numrin 6 Partinë Demokratike Lulzim Bashën si kryeministër. Krenarinë e vetë. Pavarësisht ju që zgjidhni deputet, jeni ju që bëni të mundur që këta deputet zgjidhin qeveri, por duhet jeni dhe ju që t'i kërkoni një sapë qeveri.